nisim këtë edicion me urimet më të mira për besimtarët Bektashin, të cilët festojnë sot ditën më të rëndësishme të kalendarit të tyre fetar, Sultan Evruzin apo ditëlindjen e Imam Aliut në Qabe. Në krye gjyshatën botërore, Bektashiane në Tiranë, qindra besimtarë janë bashkuar kësaj dite dhe po ndjekin rritet e tyre fetare. Më tepër do të mësojmë nga gazetari ynë Norel Zaimi, i cili ndodhet aty për të përcjellë këtë ngjarje. Norel, të përshëndes, çfarë përfaqëson kjo ngjarje për komunitetin e besimtarëve Bektashin dhe cilat janë rritet e kësaj dite? Atëherë Arjeta, përshëndetje, neve pak më parë në fakt ndoqëm edhe hutben e kryegjyshit botëror të Bektashive Haxhit Edhe Baba Edmond Brahimaj, i cili si gjithmonë me datën 22 mars këndon një hutbe e cila ka të bëjë me atë që është një nga festat më të rëndësishme fetare për besimtarët Bektashin, për komunitetin Bektashi, jo vetëm në Shqipëri, por në 26 vende të botës që është edhe datëlindja e Imam Aliut, e cila në Shqipëri në fakt ka ardhur bashkë me Bektashizmin në mes të shekullit të 15 dhe në fillim të shekullit të 16. Nëse do të flasim për një historik apo për një tradit të kësaj feste, 22 marsin apo Nevruzin, është një nga festat më të rëndësishme, siç e thash për Bektashin, e cila do të thotë Sultan Nevruz. Sultan është një titull i lartë në fakt në vendet arabe, ndërsa Nevruz do të thotë një ditë e re, ditë e shpresës, ku besimtarët Bektashin në fakt shpresojnë për një të ardhme më të mirë, për familjet e tyre, por edhe për komunitetin. Sot në kryegjyshatën botërore të Bektashive janë bashkuar komuniteti Bektashi dhe komuniteti Bektashian i Kosovës apo edhe i Maqedonisë së Veriut, ku ka një numër të madh besimtarësh Bektashin, të cilët kanë ardhur për të kremtuar bashkë me dedelerët Bektashin apo edhe kryegjyshin botëror të Bektashive, bëjnë ceremonialet e tyre, këndojnë hutbe për nder të liderëve të tyre Bektashian. Por kjo është edhe një fest në fakt për shqiptarët, për shkak sepse këtu në kryegjyshat kanë ardhur nga gjithë Shqipëria besimtar, kryesisht besimtarët Bektashi në Shqipëri janë vendosur në jug të Shqipërisë, por ka pasur edhe një përhapje tjetër Arjeta edhe në vendet e tjera në Shqipërinë e Mesme apo edhe në veri të Shqipërisë. Norel, unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.